Shërbëtor të Zotit, një libër nga Dhimitër Beduli. Botimi Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, Tiranë, 2007. Po të ndodhesh në një shoqëri të rinj e të flasësh për punët e fesë, nuk do të vënosh për të konstatuar pak energjisinë që do të shkaktojnë fjalët e tua në atë shoqëri. Të rinjt përgjithsisht nuk interesohen për fe. Edhe këtë e bëjnë sepse kujtojnë që feja e shtyp lirinë, të cilën ata aq tepër e dëshirojnë. Sepse kujtojnë që feja nuk lejon gëzime dhe dëfrime, të cilat ata i duan me tërë fuqinë e tyre. Porosit fetare u duken si të tepruara, kërkesat e saj si tepër të rënda. Kujtojnë madje se ajo kërkon sende që s'mund të bëhen kurrë. Nga ana tjetër, nuk shohin se çdo bi mund të presin prej saj. Ç'mund të na jap feja? Pyesin disa. Me një fjalë, ata janë të mendimit se feja nuk duhet dhe se nuk është nevoja të kenë dhe shumë marrëdhënie me të. Por si formojnë të rinjt këto mendime? Arsyet janë të shumta. Dhe pikë së pari, pa dia. Përgjithsisht, mund të themi të rinjt tanë din fare pak gjëra përsa i përket fesë, sepse në përshkollat, si që dihet, mësimi i fesë nuk bëhet, dhe nëse në disa vënde bëhet, edhe atje, vetëm në shkollat fillore. Ai është fakultativ, kështu që nxënësit, po të duan, shkojnë. Sa për prindrit, të pak të janë ata që kujdesen të japin fëmijëve të tyre një njohuri fetare më të nevojshme. Dhe kështu, rinia jonë rritet pa pasur asnjë njohuri fetare, ose me njohuri të sunguara. Nga ana tjetër, kjo padije fetare është sot një fenomen pothuaj i përgjithshëm për njerëzit e shoqërisë tonë, të cilët me këtë mas të padijes gjykojnë dhe bizetojnë për çdo çështje fetare. Dhe ndërsa të rriturit kanë një pikpamje aq të ulët për fen, është e natyrshme që edhe të rinjt e të rejat të influencohen prej kësaj pikpamje. Ja pra, edhe një arsye tjetër për të cilën të rinjt nuk ushqejnë dhe aq ndjenja të mira për fen. Por edhe një tjetër arsye e ndihmon këtë ftohtësi. Ajo që shpeshherë paraqiten shumë njerëz me një veshje shprestarie dhe virtyti, por që në të vërtet, nuk janë kështu. Fjalët e tyre tregojnë se janë fetar, por veprat e tyre i përgënjështrojnë. Janë njerëz të teorisë dhe të besimit të vdekur, të cilët kujtojnë se është e mjaftë të kryejnë disa detyra fetare dhe ato në mënyrë të përsipt dhe instiktive, kurse në marrëdhëniet e tyre shoqërore, në tregti, në zanat, në jetën e tyre familjare, sillen krejt ndryshe, si pagan mund të themi. Shëmbulli i tyre përbën rekomandim të ligë për jetën fetare. Por, mos për këtë e ka fajn feja? Jo, as pak. Feja i krishterë është ndershmëri, sinqeritet, vërtetësi, drejtësi dhe dashuri e kulluar. Dhe është për të gjithë, e sidomos për të rinjt, një mik shumë i vlefshëm, por njëkohësisht dhe shumë i keq kuptuar. Dhe ndërsa të rinjt duhej të lidheshin ngushtë me këtë mik, ata e mbajnë larg, pikërisht pse e kanë keq kuptuar. E dim që të gjithë se sa gjë e keqe është kur një njeri keq kupton një mik të dashur dhe besnik prej të cilit do të mund të kishte ndihmë dhe përkraje. Shumë e keqe është pra kur të rinjt keq kuptojnë fen. Qoftë pse nuk din, qoftë pse influencohen prej gjykimit të të tjerëve, dhe nga shëmbulli i keq i disa të krishterëve. Mirë po për këtë keq kuptim,
ekziston edhe një arsye tjetër shumë e rëndësishme. Dihet që njeriu sa më i vogël është, aq më tepër dëgjon dhe bindet, dhe sa më tepër rritet, aq më pak i pëlqen disiplina. Ka shumë të rinj, ndër të cilët dhe mësimet më të urta e këshillat më të mira nuk i bëjnë asnjë përshtypje. Madje, dhe masat që prindrit e tyre marrin për të mirën e tyre, u duken si të rënda e të pavend. Zduan të dëgjojnë për disiplinën. Që këtej rrjedh dhe qëndrimi i tyre karshi fes. Shumica nga ta e shikojnë fes si një mësonjës me parime shumë të ashpra, si një plak të çuditshëm, i cili do gjithnjë të këshilloj, të ndaloj, të qërtoj, të urdhëroj gjëra të kundërta nga ato që ata duan. Dhe prandaj nuk e duan. I riu do liri. Liri në mendimet dhe gjykimet e tij, e sidomos në vendimet, në veprimet e përgjithsisht në tërsjelljet e tij. Nuk dëshiron vartësi nga tjetri ose bindjen. Nuk pranon kufizimet, nuk do të ketë fre. Po të jetë madje edhe pak si zgjuar apo i zoti, paraqitet me vetbindje dhe pretendime të mëdha. Do që ti ekzaminoj të gjitha, të vërë çdo problem ndën kuptimin dhe gjykimin e tij. Dëshiron të ketë mendime personale, udhë personale, jo ato që i tregon feja apo tjetri, por ato që i pëlqejnë atij. Ata që kanë kënduar me kujdes paravolinë e lartë të birit prodik në ungjill, do ta kenë vënë re me doemos psikologjinë atij djaloshi. Kishte një atë të urtë, të ndershëm dhe plot dashuri, i cili dinte jo vetëm si të interesohej për fëmijët e tij, por edhe që këshilla të jepte për të ecur në udhën e virtytit. Shtëpia e tij, që mjaft e pasur, dhe kishte tërë mjetet për një jetë të lumtur. Me gjithë këtë, djaloshi ynë nuk ishte as pak i kënaqur. Shtëpia prindërore i dukej si një burg plot mërzitje. Ishte birë dhe mërzitej si shërbëtor. Ishte i lirë dhe mërzitej si robë. Në dorë të ti, kishte tërë të mirat, dhe me gjithë këtë, mërzitej si kur i mungonin të gjitha. I ati ti dashur, që bërja aq mundime dhe sakrifica për të çelur një të ardhme të lumtur, i dukej si një tiran, i ligë dhe i pamëshirë. Çdonte pra ky djalosh? Liri, liri për udhën e së mirës. Donte lirinë të ligën. Dëshironte të jetonte siç ia priste koka dhe siç urdhëronin pasionet. Donte me një fjalë jetë plankprirëse, jetë të shturur të qefeve dhe të demoralizimeve. Nuk duhet të çuditemi pra pse shikonte baban me sy të keq, si një pengesë në planet e tij. Dhe prandaj u ngrit e iku nga shtëpia duke prerë çdo marrëdhënie me të. Kjo është zakonisht psikologjia e të rinjve që nuk duan fen. Në shpirtin e tyre ekziston një mendim i shtrembur për të, mendim vërtet jo i drejtë, por që ka dhe shpjegimin e vet. Edhe njeriu, i cili ka një mendim të këtill, i shikon çështjet krejt ndryshe nga çka janë në realitet. Ky mundet që edhe mikun më të ngushtë ta quaj armik. Prandaj, dhe i riu, që ka një paragjykim të këtill për fen, jo vetëm që nuk dëshiroj të bëj një jetë fetare, por as nuk dëshiron të paktën të dëgjoj atë të lexoj diçka rreth saj. E kupton që feja ka një autoritet të lartë. E di që ajo përcakton detyra dhe detyrime. E di se kërkon një sjellje dhe një jetë korrekte. Por nuk i pëlqen. A ti i pëlqen liria pa fre. Të bindurit dhe mësimet e fes, i duken si zgjedh, si largimi lumturis, si një gjë që do t'a bënte pra panik e për të qeshur prej botës e sidomos prej moshatarve të ti të tjerë. Nëse nga ana tjetër, ka nisur dhe një jetë të shturur, atëherë feja nuk i pëlqen as pak, sa ju e zgjon dorgjegjen, i tregon fajin, ishtin frikën e dënimit dhe nuk e lë të lirë të vazhdojë atë jetë. Ajo jetë duket e mirë, e kënaqshme, plot me gëzime dhe lumturi. Prandaj,
feja që kërkon të shkëput prej saj e të asil në udhën e virtytit, i duket si armik. Për taci, zdo të dëgjoj për punë. Kriminelit rënditet kur dëgjon për polici apo për gjyqe. Dështrënkuar i mërzitet kur dëgjon lëmosh. Por, kështu dhe i riu, që është dhënë pasjetë të sërsurur, as nuk do të dëgjoj për fen. Vëllai dashur, po ta shikojmë çështjen pa paragjykime, si njerëz të urtë dhe të mençur, dhe po të duam të gjejmë me të vërtet udhën e drejtë të lumturisë dhe të gëzimit, do të shohim se çështja nuk qëndron kështu. Feja nuk është armik për ne. Por liri dhe liri e vërtet nuk na sjell dëm, por dobi dhe dobi të madhe. Dhe për këtë do të bindesh nëse vendos me të vërtet të ecësh pas saj.